çalışma. Zonya'da Zotrin, yeni bir televizyon yöntemini ndërsa kjo është Click Plus. Sonte, ndoshta edhe deri në këtë moment, Shkupi vazhdon të jetë i bllokuar nga protestat ndryshme, dhe ato gjithmonë në kundërshtim të propozimit të Francës apo propozimit të Evropian si që quajtur për zgjidhjen e ngërshit me Maqedoninë dhe dënjën e datës, neve sonte jemi bashkë me kryetarin e PDSH-s, që me ndëthaqë, zëti thaqë, gjithë se erdhët, në brama, faleminderit që u përgjigjë ftesës, se edhe ju kishit e lashit për të ardhë direktor, shkak i bllokatës qytet, do lidhemi shkurtimisht me kolegun tam të dashur, Jovica Paunoski, cili është në Shkop para qeveri, para ndërtesë të qeverisë, besoj që regjia kemi në lidhe dhe do e shohim tash së shpejti, për të mësu se qa ka atje. Jovica, dobro večer, po veli reci nam protest vidimo da josh, da josh te, që është ta ima novo. Добро вечер од пред зградата на владата. Првично пробиена беше заштитната ограда, поставена на неколку десетина метри пред зградата на владата, а потоа демонстрантите се упатија кон полицискиот кордон, кој што не беше пробиен. Ова се само остатоци од она што беше нападната владата, меѓу кои јајца, хартија, други тврди предмети. За среќа, според последните информации, нема повредени ниту граѓани, ниту пак полициски службеници. Протестот продолжува, барем најавите се дека тука демонстрантите остануваат и во текот на целата вечер. На булеварот и Линденска поставени се и шатори, каде што во текот на вечерта ќе останат дел од граѓаните. Барањето е едно или две. Прво, одбивање на францускиот предлог, второ, избори предвремени парламентарни на кои што ќе треба според, како што вели опозицијскиот лидер во на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, граѓаните да одлучат во каква насока треба да се движи државата. Од оваа страна може да забележите полицискиот кордон, се уште е тука и на не уште неколку други локации низ Скопје има полициски кордони и како и собранието. Фатмир, за сега во моментов состојбата е тука мирна, но остануваме на терен и ја следиме ситуацијата. Андеј Шум, колегу јам и дашур, Јовица, че не трегој че кате është тенту при протестузве që шпрфтејат кордони полицор, та апострофа е шкорте шеп, dhe që protesta s'ka qenë aqe qetë, që është edhe pritur, që në gjuajtë të policia përvecë me vezë, nuk ka të lënduar fatmirësisht, por, zotri kryetar, nëse kthejemi dhe shohim propozimin francez, ose propozimin si që quajnë ndryshe protokollin evropian, kryeministri Kovacevski, me cilin ju formën i qeverin dhe shumicën, tani, qka në delë? U jenë hequr hezitimet, cilat ishin hezitimet, dhe ku kemi arrit me këtë propozim, i cili, bashkë asaj që dëgjuam sët, nga me që tanë në qeveri, dhe shumica juaj, është që mund të ndodhë që nëse në qeveri të votohet, mund të ndodhë, ka gjasa, nëse nuk dryshën diçka brenda natës, dhe që njëjtë për me pastaj të dërgohet në kuvend, ku juve bashkë me deputet të tjerë, do të analizoni, do të flisni për te. Këto që shumë, mu më duke një performans për të mbulu realitetin. Kjo protestë është si ai kosi që mbulon në vërtetën. Kjo pakanësi nuk ka thelb, nuk ka esencë. Pa i nëse vetë një vëmëro nuk pajtot me ju, absolutisht. Unë për kundërzi mendoj se këto janë grahmet e fundit Rusisë me agenturat e veta, me ndikimet e ndryshme, ngrupacione politike, me ndikimet ekonomike, që të nxjerrin një përfitim prej situatës në Maqedoni. Dhe ajo, qka do të ishte ai çmim si përfitim, zotë vi thaqë? Po, është është pazarët, ju e keni pa se Putini vendos paralelet ndryshme mes Kosovës edhe këtyre pjesëve të anektuara. Ai don't lujë tashmë pasi vlerëson se kemi qartë, ju po përzini presidentin e Federatës Ruse, Vladimir Putin, në protestat të cilat janë sonte në Shkup. Jo sonte, do. Kjo ide, kjo ideologji, kjo tentativ, kjo mënyrë të menduarit, nuk është çështja vetëm të partia opozitare, ju keni fatkeqësisht ndoshta pjesën më të madhe të elitës maqedonase që kështu mendojnë.
A nuk e di se sondazhet nëse bëhen, a mund dalin të Macedonasit sa ata janë më shumë pro-rus? Po ashtu dhe, nuk kanë dalë saktësisht, por pak të thashë, mund janë që po, mund, po lëvizin njëra afër tjetër, është për fat keq. Për fat keq. Dhe do të ishte mirë kuptueshme për individ, për intelektual, për grupime të cilat nuk kanë përgjegjësi politike. Po për mua është e pakuptueshme këtë çka bën VMR-ja se ata kanë përgjegjësi politike. Nuk e kanë përgjegjësinë kuadrit të aurës vetë, intelektuale apo grupore. Kjo është shumë e gabuar. Po them drejt sipas përvojës time, kjo drejt për drejt është veprim anti-Macedonas. Nëse sjelljet janë të këtilla për një propozim. Po, kërkoj falje që pjen ndërprej. Po, marr parasysh moton e protestës dhe atë që ka thënë zoti Mickovski, jo identiteti, jo bullgarizimi. Mos tani që është anti-Macedonas, paktën nga ajo e deklaruar nga vetë opozita e cila ka një shumicë. A dim se nuk e ka një shumicë, por ka një numër shumë të madh të deputetëve. A dim se është anti-Macedone, Fatmir, se logjika anakronike ballkanase e shekullit kaluar mendon se duke rezistuar apo duke nxjerr shkelm ndaj perëndimorëve, ti do të arrish se të kesh marrveshje më të mirë apo ofertë më të mirë. Unë po u them nga përvoja se kjo nuk ndodh me perëndimorët. Sa më shumë që do të shkelmosh, marrveshja do të jetë më e keqe. Sa ma shumë që të shkelmosh kënd, qeveri... Propozimin. Ok, tani e keni konkretisht për propozimin. Propozimin, okay. Sigurisht. Propozimi formalisht që uatë frances, po është. Ashtu është. Bashkimi Evropian, cëndron. Dhe përthem nga përvoja, kam marrë pjesë në disa, të quaj kushtimisht negociata me ndërmjësim ndërkontar. Jo drejt për drejt, në Rambuje, drejt për drejt, kam marrë pjesë në ohër, pas të marrëveshjen e përgjithë, kam një përvojë të jashtë zakonshme, me bisedime. Sjellja e këtill vetëm e përkeqëson pozitën e popullit Macedonës. Ne vetë kemi kërkuar të shkojmë atje. Ata nuk na lusin. Nuk prishet bota pse Macedonia ngel jashtë Bashkimit Evropian. Kur kërkon atë që të shkojsh, duhet bësh disa kompromis. Fjalën kompromis politikanët e mençur dhe me përvojë kuptojnë si tableta e hidhur. Kompromisi s'ka lezet, është shumë e hidhur. Dhe ndoshta çka synon besoj. Si? Varësisht se çka synon, kompromisi do të shësh fe aty ku vën. Kjo është problemi, se nuk është çështje taktike, kush din më shumë. Ndoshta do të dukem i tepruar, i vjetruar në analizat e mia, po prap, po rikonfirmoj edhe. Buku shumë shqiptar jemi që jetojmë këtu. A 30, më shumë përqind. Kemi dy shtete afër nesh. Kufiri jonë, ku ne jetojmë, është një 500 km me shtetë shqiptarë. Kemi mbështetje ndërkombëtare, dëshira është shumë e madhe që edhe ne e ti largojmë këto bariera gjuhësore, këto padrejtësit, me gjithat e forcat politike të shqiptarëve të Maqedonisë të mbështetura nga elitat politike dhe intelektuale, edhe në Prishtinë dhe në Tiranë, janë përcaktuar. Okay. Pro Maqedonisë. Okay. Dhe kjo është kompromis bukur i madh. Unë mendoj se kjo është shumë e gabuar. Kam shpresa se opozita... Çka është shumë e gabuar, vështë i kuptoj? Mënyra... Qështë e kompromisita? Jo, kjo protesta, mënyra... Ok, mënyra protesta të mërosë. Se për kompromisës dhe shta po, me bytë. Po, mënyra arogante, se që refuzohen. Kemi qenë nohër në një situatë jashtë zakonisht të ngarkuar. Sidomos për qështën e gjumës. 5 ditë ka qenë situata e bllokuar. Ndërmjetësues evropian ka qenë François Léotard, i ndjeri, ish ministri i mbrojtjes i Francës. Po Korzika. Me të lashët vetë. Dhe në bisedë jo formale 3 orë rreth liçenit, më ka lut, më thojë apo them ka lut, ka tentuar të mbind, dhe ai më ka thonë se ju jeni duhet popull i vogël dhe në momente të tilla të vështira duhet të bëni kompromise. Për shkak se kompromiset u çojnë në mbijetes. Dhe më tha unë, po të flas nga historia e popullit tim, në momentet caktuara s'kemi bërë kompromis, dhe ai popull është në vështirësi ose nuk ekziston si formacion juridik apo shtetar. Dhe nuk habiten ndërkombëtarët me këto çndrime.
Po marrë një shembull tjetër, diametralisht të kundërt. Serbia në vitin 94, në përmjet arrinësit pati planin Z4 për Kroaci, që ishte një nivelli autonomisë lartë për Serbët e Kroacisë, rezistenca e politikës atëhershme të Serbisë, Miloševićit dhe tjere ishte më shkelmuse se kjo. Sot, pa ta kishin shumë ma shumë takatë. Dhe ata përfunduar në humbje të 13.000 kilometre, 4 orë, që është pak ma shumë se Kosova, më brenda 36 orë. Kishin 570.000 e 580.000 sërb në Kroaci dhe sot nuk i kanë. Po ashtu edhe me rastin e marveshës së Rambujes, shkelmi apo si të themë goditja e elitës politikë dhe tjetërës, elitës intelektuale sërbë ishte shumë e ashpër dhe pasojat janë që ata kur nuk do të kenë Kosovën. Qa do që të ndodhë? Ishtë fakti krymë. E të një, këtë po e ndërlidhë me qka në Macedoni? Unë mendoj se kompromis është propozimi francez dhe po mundohen me saksit, i them gjamët, jo me i nadë, me qëndrim qeveritarë, duke me i mërzitëshëm, po seriosisht kështu mendoj. Dhe tash, për fund, logika jo nuk funksionon të logike përëndimore. Këtu duhet opozita Macedonase ndryshet i shohë gjërat. Nëse është arrit që gjua Macedone dhe kjo identitet mos të kontestohet në aspektin e raporteve me kingun e këti procesi, si që është bashkimi evropian, qështjet me Bulgarin ngelin qështjet të bilateralis. Unë ka marrë pjesë në takim të liderve dhe dëshira për të rikëthyër në analizat e historisë kush ka qenë fashist, kush ka qenë... Qëllirim tonë? Gabim shumë. Ti e dinë se dhe ne shqiptarët kemi e ndeja për të lashe socialistët me demokratët Shqipëni dhe ne këtu me ish partizanë dhe balistët kusha ka qenë bashkëpunëtori nazizmit. E me se sobë, sa mu s'te ato me datë. Dhe këto i përmenda se kjo nuk është pjesë e logikës së përparuar për ndimorë. Ata nuk kanë mirë kuptim për këtë. Dhe këtu po e mbylli, është kompromis, është i hidhur. E shumë i idhur, por nuk ka rrugë tjetër. Cila është alternativa tjetër? Zakonisht, kur ju mohoni një rrugë, duhet keni një alternativë. Ne në Macedoni balafaqohemi me një alternativë tjetër. Alternativa tjetër është Rusia. Po e zbresin temën e integrimit. Po integrimit, mirëqenjes ekonomike, çka? Macedonasit në një jonë të tilë, tërsisht janë të asimilunë që në sekundin e parë, përshka këse qasje e Serbis, qasje e Rusis, është për Macedonasit se ata janë në Slavë. Dhe kretë ky, unë me ndojë se aty në këtë kompromis, ka edhe një rezultat të mirë. Nuk ka qenë letë të bindish Bulgarin, që Bulgaria të parashtroj kërkesë që Bulgarët tjenë në kushtetutë. Pse? Për shkak se Bulgarët hapur e thuin, gjithë Macedonësit janë Bulgarë. Në momentin kur ata, duke se kanë bërë kërkes, në fakt ata janë dorzu nga qëndrimi i tyre se këtë Macedonët janë Bulgarë, kanë pranuar se disa prej Macedonësve që kanë dëshirë të paracinë si Bulgarë mund të hynë kushtetutë. Edhe ate nuk kanë hynë aktet normative, e ke prasush. Në nene, në alinej. Po më pravë vullë edhe në një nene cili përsakton që është në Komitetit të Bashkive Etnike. Unë sinqerisht mendoj se kjo është kompromis i mirë. Mund të thirë një ekspert tjerë, unë i di gjitha promozimet. E di se mund dikush të polemizoj me këtë, po ju themë. Pejtë e Gligorovi, deri të sotë, kjo është propozimi me i keqë që i ka ardhë Macedonisë. Që është prit e Gligorove, derim sa 2022, kjo është propozimi me i keqë. Me i keqë. E me mire cili ka qenë, pro? I pari. Ma thoni? Edhim se, jo, e kam fjallën të fenomen. Përshka këta saj që tash më përparë. Gjdo herë që është refuzu kategorikisht. Po, propozimi si tilë, qka do që ka ardhë? Ka ardhë me keqë. 2008-ën,
kur ne kemi qenë qeverisje me vëmëron, propozimi atëhershëm ka qenë 100% jo, po 50% më i mirë. Propozimi. E apeli im është, jo do të them opozita Maqedonase, po në përgjithësi të opinioni se nuk ka shaka me ndërkombëtarët. Do të jemi shumë të kujdesshëm. Pse nuk kemi ne alternativë tjetër? Këtu ta mbyllim. Fatmirësia historike, duket kjo pretensioze, po është e vërtet, e Maqedonasë është se ne shqiptarët nuk ua kontestojmë as identitetin, as gjuhën. Dhe kjo është shumë më e rëndësishme për shkak se nëse bashkëfqinju jotë të konteston diçka, ti nuk mund dalish dikun të flasësh për identitet apo. Dhe çështja e identitetit, çështja e gjuhës maqedone nuk do të mbyllet këtu. Do të vazhdoj betejë e tyre për rujtjen dhe mbrojtjen e identitetit. Ama me një rrugë që ka kuptim. Rrugën e vlerë. Bilateral. Edhe bilateral, po edhe me ndihmën e Perëndimit. Rrugën në cilin ka kuptim, kjo ka kuptim, rruga e Perëndimit e Bashkimit Evropian. Rrugët tjera nuk i japin kuptim kësaj beteje. Lloj-lloj argumentesh që shëraken dëgjohet. Uam dëgjuar pyetim duke pat presidentës. A mund Bullgaria nesër të na bllokojë? Mundet. Mundet, e vërtetë është. Po jo, ne nuk e kemi kuptuar procesin si duket. A mund Kroacia ta bllokojë Serbinë nesër? Se është antarë Bashkimit Evropian. A i zhvillon negociatat Serbia me Bashkimin Evropian dhe ka hap dhe ka mbyll disa klastere dhe disa kapituj, po i rinë si ajo e shpata në biko Kosova, 35-i. Dhe ne nuk mund të silemi me një ekskluzitet, s'ka qëmë se jemi një superfuqi. Këtë krasime, këmë dëgju para të entër, nëse zgaboj kërna thiri kryeministri, në bashkëministri ashtë, për më nga shpigu qështën e propozimit Francës të cilin e quajti mandeja dhe protokoll evropian, me të drejt, ose pa të drejt, së fëhi andaj. Por, dilema ka lindur këtu, e përmendet të dhe vetë. Shqiptarët së për e kontestojnë, sot opozita politike shqiptarën e Maqedonia, lanëse për shqiptarë dhe besa, dhanë blanko për krajnë e tyne, por, që presin, që kur t'hapët kushtetuta, edhe 20% që të hiqet. Për jashtë atë temë se do flasin pastaj. Por, në këtë aspekt, zotri tha që më thëni, shumica si e til përbën sa deputet, po him kështo publikisht. Sa deputet keni ju e si shumicën? Unë e di të zonë, për vjenë sigur me qenë... Jo, po i pysë për një aspekt pat keqe. Pat keqe, se kam pras një kuptim tjetër. Nësë është 64, a pajtomi që në 64? Më ofendonë se unë kur kam mendu do një erë se ke do një të keqe, ose do një gosë... Fjallën e kam dukem si krye ministrë nëse flasë. Jo, për pysë i keni qenë takem, zotë faqë. Keni qenë takem me krye ministrë bashkë me kryetarë të partive të tjera. Nëse janë 4 deputet, si që po aludot publikisht, dhe ju e thoni janë apo së janë 4 deputet, shumica është e luhatshme. Por është opozita shqiptare dhe për krajnë për këtë gjë. Unë atë ditë që isha në takim të liderve të partive parlamentare, nuk po është luhatshmëri. Okej. Nuk po është. Nuk e di, nuk po e mëhoj këtë, mund t'jenë qështje të prapaskenave, po atë ditë të gjithë i dhanë përkrahje këti dokumente. Dhe keni parasysh, nuk ka ndodhë asgjë. Edhe dy vjetë ka kohë që të mbrim të ndryshimit kushtetusë. Ama si mund këta njëzit të refuzojnë të kuptojnë realitetit? Abe, gjdo ditë do të balafaqohemi me kushzime, me pengesa, me vështërsi, pse ne duam t'i plotësojmë standardet të cilat i kërkojnë ata. Dhe nuk mundet kjo logik të funksionojë. Këtu është gabimi. Mund të ndodhë, që dija ke fjallën aty, mund të ndodhë, nuk mund të amëhësh, mund të ndodhë edhe përmbysja e qeverisë, si së ndodhë në Maltëzi. Dhe ndodhe një përbysje duke u dukur se forësat politike serbe, apo pro-serbe, pajtoheshin me procesin integrus e kështu mëra. Mirë për shumë një vjetë nuk e bëhë, dolin me dansa, ata dunë probleme, nuk e kanë me gjithmend këtë proces, dhe prapo përmbysje veria. U rikëthujin një mbështetje e vërtet. Vetëm u marim kohë qytetarve, a sot nuk është 2020. Sot jemi në prakt krizës ekonomikë, të dimrit, krizës energetikë.
dhe ne nuk kemi nga do të orientohemi, nga do të drejtohemi si shteti vogël me kapacitetet limituara ekonomike për ndihmë. Për pjesë për shumicën, a është e qëndrueshme apo jo? Dhe a mund ta kaloj në kuvend pa votat opozitës shqiptare? Po i bëj edhe kështu pyetjen, pse jo? Po unë po them, e pash a ditë opozita shqiptare 10 vota. A ditë asnjëni nuk doli kundër. Por thanë që duhet t'i dërgojmë në kryesitë e partive politike, të shohim pa kryesitë tona se çfarë do thonë. Jo, pastaj doli zotëri Trajanov me kushtet të tij që duhet të kemi një debat. Kuptoni se këto janë mezhethat. Aty nuk tha. Mezhethat janë publike. Aty nuk tha, aty përmendi vetëm çështjen e debatit, edhe unë kërkova këtë çështje. Çështja e debatit pozitë me opozitë. Dhe ky tjetër debat transparent i hapur para qytetarëve dhe në parlament, mi le thash që duhet gjetë një mënyrë procedurale të lejohet edhe liderit të opozitës, pa marrë parasysh se është deputet që të flet në parlament. Parlamenti është tempulli ku duhet të hapen gjërat. Mi le ofrova kryeministrit që delegacioni i shumicës parlamentare të përbëhet për përfaqësues të partive të ndryshme. Unë me shumë vullnet do kisha marrë pjesë në atë delegacion qeveritar, që të bisedojmë për këto çështje. E tash. Me kënë, me opozitën. Me opozitën, pa diskutim. Okay. Unë nuk jam për qasjen opozitës asgjë. Nuk jam për qasjen. Unë mendoj se disa kërkesat opozitës duhet në gjëvarë. Për shamu? Shkojmë për zgjedhjet parakosh. Po thoni që do zgjedhjet parakosh? Sigurisht. Dhe duhet të shohim cilët janë argumentet e opozitës që kërkon zgjedhjet parakosh. Se lart janë argumentet që ju i përkrahni mas pari të opozitës, pastaj shohim të... Jo, unë nuk e përkrahi zgjedhjet parakosh, më mirë, po opozita duket se kanë zgjedhur një kërkesë të madhe, kapitale, për zgjedhjet parakoshme, dhe qeveria duket se me çdo kusht e mban pushtetin, nuk i don zgjedhjet parakoshme. Për të pasur zgjedhje parakoshme duhet patur argumente shumë të fuqishme. Argumentet shumë të fuqishme janë kur qeveria tërësisht ka dështuar procesin integrues. Po mos të kishte ky dokument, do të ishte argumenti. Se ju keni gënjy me vite, keni thonë se jeni qeveria e integrimit, keni përkrahje për bashkimit evropian, për shtetet bashkurat e Amerikës. Argumenti i dytë, se qeveria ka humbur legitimitetin. Argumenti i tretë, se qeveria ka humbur zgjedhjet lokale. Së është e vërtet. Po veç ka nëse i humbë numrat. Si? Zotri Thaqo në pjepës për numrat. Ka procedurë. Ama procedur po, procedur 61 për të ardhzu qeverin. Po. Mund me qenë qeveri e pakicës me 60, nëse eventualisht 4 deputet në banë qëndrimit e tyre që nuk e votojnë. Po prap me korumin e pak e opozitës shqiptare mund bëhet. Nuk besoj. Unë isha, të them, nuk më shehi asë gjampat me. Isha atë ditë aty në takim, përveç zëtënje që përmendët që tha se duhet debat, unë po ashtu e vendosa si kërkeskët, si propozim, si duhet debat. Qeveria duhet të merë pjesë në debate të hapura me opozitën, të mundësoj opozitës të plasë me argumente. Duhet të kemi argumente që ta bindim opozitën se kjo që është bërë nuk është fundi i botës. Ne vështërsi të këtila do të kemi deri në fund. Nëse opozita e ka si argument se në proces verbalin, i cili mbahet gjatë takimeve bilaterale qeveritare. Do shkruaj që nuk e njojnë gjuhën. Po, më stalë. Po, më stalë. Është një problem. Më gjeni, është drejt politike, e vëmë rost të bëj një argument të tilë, besa jonë, po tani ju thoni që nuk qëndron e argument. Nuk është funksional. Po, ba, te nuk është funksional. Dhe në anën tjetër, mendoj se qeveria tepër është preokupuar me këtë çështjen e opozitës. Qeveria duhet flet për beneficionet që vinë për qytetarët në deblokimin e negociatave. Atë beneficionit janë të drejtë për drejtë. Fondet e bashkimit evropian hapen për të gjitha sferat e shoqërisë brenda Maqedonisë. Dhe ne ja detyrimisht të mvarremi për atyre fondeve. E kush të përdi me bo punë vetë, zëtë i thaqë? Po jo se zdi, qeveria po shumë zonën në zgrips me këtë sulm që deri dikun është mesjetar. Po më shumë është në mbrojtje se sa që është në sot qeveria. Është shekullit 19 me këta etiketa dhe traktar predanikësh. Keni shit interesin e popullit tuje. Do është pak si e stepun, unë mendoj se do ta merr veten edhe disa drejtues të institucioneve duke përfshirë ministrat ndryshëm që kanë bënë me resurset, financa, ekonomi, ekologji, kështu me radhë. Duhet shumë shpejt fillojnë të flasin në hapjen e kapitujve, cilat janë qinda milionat që jepen për ato kapituj, nëse hapen. Nëse?
Po do të hapim, do të hapim. Me këtë mendoj se unë është heka i guri matë që ishte pengesë. Pengesa, heqe e vetës, po e bëri parlamenti bulgar. Zotri tha që më thënë një lutna, se me gjitha të numrat, pekom shumë e rëndësi që me sharua dhe të opinioni, se çka mund eventualisht të ndodhë, nëse kemi 4 deputet ose 4 vota të cilat të përbën këtë shumicë, dhe kemi një shumicë cila mbetet shumicë e thjeshtë, një 60 nga 120 deputet. Në këtë rast, çka mund prodhoj dhe si mund të votoj ky kuvend propozimin të cilin eventualisht nesër mund të miratoj në mbledhën e saj qeveria? Për ne miratojnë kuvendi me procedura se më këshilusat me qështin e kuvendit, mund edhe brenda 3 ore të bëjnë. Ti njoftojnë deputetet, ju vini deputet vetë dhe konfirmoni atë, që brenda 3 ore mund të tiret sa në të qysh nesër mbrema për të mbri gjithmonë takimi i 7 korrikut i ambasadorëve të përhershëm të Bashkimit Evropian, dhe që ata vetë, jo ministrat e jashtëm, apo kush do të jetë të japë një dritë jeshile. Gabim është mendohet se ky rezultat që është arritë me meritën e qeverisë Maqedonisë. Negociator, kryesor, në këtë çështje, kanë qenë aliatët tonë strategjikë. Dhe unë vetëm duhet përkujtoj se e çuditshme. Qeveria e Bullgarisë ra, ndërsa vetoja u hoqë. Janë përdorë maqineri të randa të presionit nda elitës politike. Kisha pas që shumë dëshirë. Nda elitës politike në Bullgari, të fillu për presidentit, e derit e lideri opozitës, duke thonë shumë hapur se këtë që për bëni, u ka shtinë Rusia, ose duhet t'jep një argumente se së shtë Rusia. Unë nuk uroj që opozitës Macedonit të ndodhë kjo. Nuk ka shumë hapsirë aty. Ma, ju përthoni, nuk e uroj që t'i ndodhë opozitës, por a po ndodhë kjo, a vetëm po e përmen një opozitën Macedonasë. Sepse ma herët ma thatë Putini, po u largut nga jo hipotezi. Unë nuk jam shefi agenturave të shefta, unë jam vetëm për parashikime politikanë, person publik. Ata që duhet të adini, dinë të punë. Dhe ka 4 ditë apo 5 ditë, Edvard Josef, në deklarat të drejt për drejt, e këtë në gju. Për presidentin e Bulgarisë dhe për ish kryeministin, e këtë në gju këtë. Po, që Edvard Josef nuk është më politikan i departamentit të shtetit, nuk është asë në sekretar, ta një është në një institut. E një, zotrin Josef. A, për e dukën një, të rrallë njësë. Ashtu njësin ato. Dhe unë nuk uroj që ky presion të përdoret ndaj opozitës Macedonës. Ata duhet të adinë se duhet të përdoret. Venin vetës së një gjenë. Të adinë si është këtë duke si shaka. Okej, masë i po insiston, e të bjenë që e rria, së pranohet, propozimi heqë pune mave. Bjenë që e rria, ku shë të vinë që e rria? Ku shë të mbajë që e rria? Donë të hapin kutinë e Pandorës. Po pëse hapët kutia, zëtë i? Pëse hapët kutia Pandorës në zëvje? Cila? Kur po thani është kompromis, është gjithë e kompromisë, por që kalon? Cila opozitë, cili formacion, cila parti politike shqiptare do të pranoj bashkë qeverisin me dikendit cili revozën këtë propozim? Asni. Dhe Macedonia nuk e ka komoditetin e shteteve tjera që kanë përqindjen etnike 98-97%. Macedonia qalon në 30 vitet e fundit me çështjen e stabilizimit raporteve mes dy etnive më të mëdhaja. Njëna prej atyre etnive është me përcaktim full, 100%, pro Bashkimit Evropian dhe po Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk mund të mendoj opozita Macedonase se do të arri që atë shumë t'i nëzijin ndërkomtarët, se kjo është nëzirje dhe ndërkomtarët, se ku ndërkomtarët e përkrahin këtë, do me thonë t'i nëzijin edhe ata, dhe t'arrin t'i fajsojat e ata për turbulirat e mbrenshme. Unë nuk i uroj turbulimat e mbrenshme. Mirë po Macedonia në kriza politike, jo gjithër, po shpesher, ka rëshqit në kriza etnike. Dhe këtë nuk e dëshiron askush. Gjithë kjo konstruktivitet
i shqiptarëve. Në këtë proces nuk duhet të kesh përdorur. Nuk duhet të merret nëpërkëmb. Kush ka menduar se kjo do të vazhdojë në paskashmëri, e ka shumë gabim. Absolutisht e ka shumë gabim. Dhe jo rastësisht Shqipnia dhe Maqedonia janë të lidhur në këtë proces. Dikush mundohet të jep argumentet mbi intelektuale apo superpolitik. Por edhe thjeshtë një milion shqiptarë janë tu. Lidhja e Shqipërisë me Maqedoninë është lidhje për shkak të këtij populli që jeton këtu. Dhe unë po mendoj se çështja e integrimit në Bashkimin Evropian tashmë është bërë çështje civilizuese, jo etnike, cilit civilizimi përket. Në kuadër të atij civilizimi ka rregulla të tjera. Respektohet s'ka shmërisht identiteti jot, mirë po procesi i civilizimit parashet dhe mbi ndërtimin e civilizimit tonë me civilizimet të tjera. Nëse nuk e shtrojmë çështjen në këtë mënyrë, ne do të kthehemi prapë te shekulli 19. Do të vjen vetëm duhet të flas për seriozitetin e momentit. Vučići ishte një politikan jashtëzakonisht i shkafat, po unë mendoj se vjen momenti kur do të rrëshet koma. Vučići qasjen e ka tanë kohën pozitive. Një ndër kërkesat për të inkuadru në Bashkimin Evropian është zero. Zero probleme me fqinjët. Shqit që ndodhe, kam përmendë dhe herat tjera. A ndalu Lavrovi të vinë në Beograd. Dhe Maqedonia e vogël bëni një raketë, i ardhëzoj aeroplanin, se kjo është diplomaci. Po të kishtë qenë luftë është një sërë. Nuk i ardhëzoj, po nuk e lejaj me fliturë. Po që jo është, në luftë... Në luftë është Bulgaria, jo vetë Maqedonia. Me fjallorin ushtarak është rëzime aeroplanin. Dhe Vučići të nesër me në e dhinohër. E vërtet, ashtë. A interesant se po të kishtë ardhë kryeministri Kosovës, dhe mund të akoshtë me tre kryeministra shqiptarë. Dhe kur fletë kështu, kur dikush tjetër që pak më mirë e kupton politikën modern, më thotë mu, e nuk është ai Abazovici shqiptar që thua ty, ajo është politika e vjetër, po t'jem ma atë bindje që kam qenë 30 vjetë të fundit, thëmë, a si, thuj shonë të rathtarëse, po s'është ashtu, nuk është ashtu. Dhe kur bota përrethnesh silen në kuadrë të politikës moderne me shumë për kujdesje, dhe me shumë kujdesje, edhe ne duhet silemi ashtu. E tash kur cilësh racional hupin votat ka pak. Pa e. Donera dhe ka shumë. Populizmi po është gjë tjetër, kompromisi është gjë tjetër që thatë ju. Po liderët e vërtet në momentet caktuara i bëjnë kompromiset, i hupin votat, po i deblokojnë proceset për popullin e vet, për shtetin e vet, për qytetarët e vet. Kështu që me një fjalë nuk kam ndonjë shqetësim shumë të madh se do të ndodhë kështu çka. Që mund të shkojmë në zgjedhje që mund të ulet numri ose qeveria të jetë më labile, jo kaq stabile. Nuk kam. Mbas të bisedove, kontakteve që kam pas, nuk... Nuk e keni atë përshtypje. Një gëzom. Po, tema e cilë do bëhet nga nesërë tutjeme në kuvend, kur mund të kemi përkrajnë në opozitës shqiptare, por jo dhe të gjithë partnerve të shumicës aktuale. Këta që shdo të me ledzu? E kuptoj sensin që e thatë shqiptarët janë të vetëmi që nuk e kontestojnë asë një gjë në Maqedoni, janë të vetëmi që e kanë shumë të qartë orientimin e tyre perëndimor, shumë, nuk e kam asë një dilim. O që ka nëse? Nuk po... Kuptoni, 70 vota nëse i kemi. E kuptoj, nuk po tentoj me i hikë për gjigjes, po unë me dojë se kjo është pytje për kryeministrin. A, po të isha kryeministër, partner koalicioni që sëmë përkrahin të vendime transishme i largoj për koalicioni. Unë po të isha për sëmë. Nuk e kam atë. Te bëjë qeverinë shumice me këndë atëherë. Po, nuk është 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 tjetër, dhe zeshë rrugë tjetër. Si nuk është është më shumë e rëndësisë, do të drita që nëse dëni me vazhdu një qeverime të pak të në gjashtë një deputet. Fatë mirë, më skrije dhe traumë, ka procedurë. Zbonë qeveria, shkohet zgjedhje, shpallën zgjedhjet, prap hupën opozita Maqedone, prap fitojnë forcat pro integrimit. Nuk ka do një pengesë tu, nuk ka do një pengesë. Mosu prek, nuk bëjt digresion atë që thu ti. E respektoj tërsisht këtë përkujdesje milimetrike. Shife, unë dëgjë dhe shumë njërës e thujnë, e, Rusia i murë këto, cilat i murë? Luganskin e murët. Dhe jam dëgjë Drashkovicin, është një intelektual sërb me lëvizje politike, në djatë majtë njerë me Miloševicin tash.
SPO-ja e fashë. Po, i kanë ardhë mend. Po, intelektualisht është i përgatitur, është dhe shkrimtar, u diskutuar. Ashtë, ashtë. Dhe poshtë me një emision të në njëshit dhe gazetari ishte shumë sa i ka marrë, me të përmirë, në të i merë Putinë, atë shka. Fundi e tri qëretarëve që do të rinë në Putinin është mjerimi vetë, është sistemi i gulakve. Këto qytetarët që do të ngelin këtë pjesën tjetër të Ukrajinës, është Coca-Cola, është Malbori, është Gjinsi, është Disneylandi, është zhvillimi i botës. Unë po kuptoj nga rkesat që i bartim me vete pej shekullit kaluar, dhe thonë, si trashëgimi politike, po nuk funksionon ajo më, nuk funksionon. Do të penalizohen njerëzit, grupimet politike të cilët futen në këtë drejtim. E tash, sa do tjetë funksionale qeverisja, atyre së bëhet vonë. Edhe mëse, kanë kohë ato. Po, për qytetarë tonë, bëhet vonë, bëhet problem. Pa të bëpër, se me gjithonë, praktikë ka shumë rëndësi? Po, ke drejtë. Këtu, në dimensionin e dytë, ketë drejtë, për shkak se destabiliteti i qeverisë në aspektin politikë e vështirëson. Në kohë krizë? Po, e absolutisht, po. E vështirëson gjendjen e qytetarëve. Tash, do të kemi edhe një muaj, futemi pak, ka pak në atë krizën e koronës, dhe pastaj dimri dhe rrëma, energjia. Çmimet do të hipin 5-6 herë. Në këto nuk janë momentin. Për këtë arsye, unë preferoj një ulje ballë për ballë me opozitën, të shohim kërkesat e tyre, kërkesa kapitale janë zgjedhjet e parakoshme, ndërsa çështja e kërkesës së kompromisit apo dokumentit të presidencës franceze, le ta zgjidhin ato me ata, me bulldozerat, me le ta zgjidhin me ata. Le ta zgjidhin vëmëroj me bulldozera. Po jo, le ta zgjidhin me bulldozerat e diplomacisë, me amerikanët dhe me evropianët. Le të drejtohen atyre. Ne duhet patjetër kemi një pikë referimit që i besoj. Nuk mund ngjelim pa kurfar pikë të referimit se atëherë jemi të hutu. Të tumë komplet në një rrugë të qenë si dim shëndu. Opozita, jo thash me që do i flasim, për qështjën 20% të cilën Zotri Sela dhe Levizja Besa, sepse Levizja Besa si takoj kriministin Kovacherski, thanë që zduan të fotografohen me të, ose vetë për një fotografi më taku me të. Ndërsa, Zotri Sela ishte shumë decid që të ketë shumica aktuale, të ketë në vëmendje që kur të vije koha e hapjes së kushtetutës, si cila pa 2/3 e votave zbëhet. Mos ma thuaj më çaj. Seriozitet se ka vjedh për mua. Pa, nuk e ndoj. Dëgjoni, jo ato atë betejën e juaj politike keni mes jush. Besoj po, megjithatë po e citoj ose po e parafrazoj atë që tha Zotri Sela, sepse tha publikisht sot, ndërsa pushtetin se dëgjum shumicën aktuale në kuvend, nuk e dëgjum me cila thot po, paktën atë parti politike shqiptare, ku jenë edhe ju, një dhe deputet një, po me gjithat jemi bashkë sot për përvojën tuaj 30 vjeqen politikë zëtë e thashe. Në më thonë të ti unë e këto në emisionat. E po? Ishtë të zënë i cilin pjesë? Mos më paracitë si ide gjedinit. A no? Kjo është ide që unë e kam thonë të ti në emision. Ditën e jetë e kënë kongres miratimin e rezolutës, se për është nënë për neni. Ose për ndryshet e një piqeverisi. Dhe kjo rezolut bëhet pjesë e organeve drejtuset partisë dhe organeve drejtuset partisë në përmjet forseve politike të tjera, fillimisht shqiptare, e ngritë këtë procedur. A ma është publike, zotë të faqe. Ju përdoni me ngritë për i kongresit. Po, qysh do realizëni? Sigurisht. Ta tregova rrugën në përmjet të cilës do të realizëni. Dhe kjo mund mos të realizohet se nuk e pranojnë forcat tjera politike. Cilat? Ma thoni me emën, cilat? Bëdija, për shumë, mund mos të pranojnë. I ikin. Ne atëherë s'kemi rrugdalje tjetër, duhet t'i drejtohemi popullit për një mandat madhor, dhe me thonë shumicë të vërtet, në zgjedhjet e ardhshme, vullneti politike shqiptarëve të shkojë te PDSH-ja, dhe PDSH-ja këtë ta ketë kushtin kryesor. Në negosimin e nesër për ngritjen e qeverisë. Por aktualisht ka në diskursin, ju e dini edhe, i gjithë opinioni din, që edhe LSDM dhe VMR-ja s'kanë gjë kundër ndryshimit. Por s'po e dëgjojmë politike shumicën e cila e thotë, po, e hapim, e bëjmë. A mund të thoni ju besonte që kur të hapët kushtetuta, për të inkuadru kërkesat e cila dalin nga marveshja dhe që
bugare do të përfshihen në, po e them kështu patkeqe, në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë. Duke se e thue, po të keqen e madhe e ke kur e thue. Po nuk e kam keqen e madhe, s'është pjesë e marrëveshjes, propozimit francez, ndër vetëm për shqiptarët. Do ta sqaroj pse. Do ta sqaroj pse. Se nëse unë e them kështu si don ti ta them, e ngatroj kret hesabin me bujart, me francezët, me bashkimin evropian. Do me thonë, jap edhe një argument. Jo, me ngatru, këtyre... okej, okay. Po e kuptoj që po thoni me ngatru, po kjo i bie shkurtërshqit që s'hapët dhe kjo nuk përfshihet tani ndryshimit kushtetuese, apo përfshihet shkurtërshqit? Ne kemi problem, ose unë nuk jam i qartë, ose ti së më dëgjon kur flas. Jo, për ndryshaj. Ose ti e po dënë që ngatroni. Unë duhet përgjigjëm si dënë ti. Nuk përgjigjëm si dënë ti. Ti e dëgjaj zë të faqë. Thashe para, këtë pranua, mos më nxirr këtu mu, se ki që nga ideja zi adin narkomanit. Harun. Jo është, ideja ime është biseduar në mision të ti. Ka qenë edhe Albert. Dy, unë po të them se do të miratojmë në kongres e rezolut partisë, jo lafe. Kjo rezolut e obligon udhëtësinë e partisë që të provojë metodat institucionale. Cilat janë metodat institucionale? Bismillah, ale ametit, takë. Dhe ka shumicën absolute, apo? Të shqiptarët. Mund mos ta pranoj, mund ta zhagit, më pastaj nuk kemi rrugdalje tjetër, ne ta lutim Ali Ahmetin. Rrugdalja jonë është i kthehemi popullit, themi kjo për të realizu, neve na duhet një mandat madhor politik. Dhe nëse jepni këtë mandat, kushti kryesor jonë për qeverisje me një forcë politike Maqedonase do t'jetë kjo. Tonë, kjo është rregulla. Nuk mund tash të insistohet me fjallorin e këtyre që mi ke përmen 49 herë sonte, opozita shqiptare. E Bilal i lësë dhe më, deputet i lësë dhe më. Të më se bëjmë. Pse? Për shkak se këta bëjnë punën e dreqit. Në situatë të këtil të ngarkuar, thujnë atëherë kur të hapet për Bulgarët, të hymë edhe ne, që ka lidhja jo. Ska lidhje, as pak. Kjo ka lidhje me procesin ton të mbrendshëm. Një. Dy. Kjo ka... Cili ka mbeti pa reguluar. Po pa e edhe vetë. Në përfojnë e ju. Po thëmë që ka mbeti pa reguluar. Dy. Kjo ka lidhje me euforin, qalamin e Ali Ahmetit, Edi Ramës, Salibe, Rishës, Shqiptarët Maqedoni janë super, gjendjen e kanë fenomenale, gjitha problemet i kanë zgjidhë. Cilat probleme i kanë zgjidhë? Sot, në aktet normative të kushtetutës Maqedonisë nuk ekziston formulimi kombi shqiptar dhe gjuhën shqipe. Dakord? Kjo ka të bëjë... Për fajtë të politikës. Ja, politikë, cilës politikë mu. Po për fajtë të kujtë. Po të Ali Ahmetit që i ka marrë votat që 20 vjetë. A në mund dhe fatmi kështu? No, no, no. Si të shë, të relativizoni no, partin politike... Une, në fakt, e cila... po e maksimizoj rolin të uaj në qeveri. A, e maksimizoj. Po e maksimizoj rolin të uaj në qeveri. Sepse me gjithë fat një vot në këtë kohë shumë e rënsishme. Nësë ju si kini pasu platformë, tani po thëni që do e bëjmë. A e sinqer. Po nuk realizohet... A e sinqer, a e cinik. Të dyja të leve, nuk ka problem. Shumë e sinqer, po, jo për zotë e cinik. Beson, unë jam i sinqer. Nuk bëjt cinizm politik. Kështu e shoh këtë situatë. Kur ti balafaqohesh me lëvdata të jashtëzakonshme, dëgjo, Edi Rama këtë ka bërë para 8-9 ditëve. Shqiptarët Maqedoni e kanë bërë gjuhën, apo? Po edhe tha Bilal, mjerë unë që se kam një bujarë Osmanin që vëri. Më dhe Ali Ahmetin, të dy. Ja, bujarë, në përma në Aliun, jo. Aliun e Prishtin. Jo, për tha për Alia, kur ka ardhë dhe ka bërë gjuhën, më thonë, në këtë eufori të madhe, në këtë romantizëm që sharak, ka qenë e pa mundur që ti gjujsh politikisht. Përshkak se, e kam përmenë duket njerë, kur gjuhet me topa, popullit thotë më zgjuj me altisës në gjënë kush. E tash, ku e kemi kësë kuptimi? Më falë. Dëshirë, unë nuk du të bëj këtë qështje si qështje që u kam zonë zgripës juve, Macedonëve tash, ja, s'ka lidhe kjo. Macedonët, për shkak të konstruktivitetit skajshëm të shqiptarëve, në raport me identitetin e tyre, duhet edhe ata të kenë një përgjigje
konstruktive ndaj kësaj kërkese të shqiptarëve, e cila mund të thotë dikush, shife, është simbolike, po për mua është ofenduse, ko jam numër. Mund të jetë simbolike, po për mua është ofenduse. Hajtë ta zgjidhim edhe këtë simbolik, jo si çështje e kurzimit. Nga një pozicion i politikanët që s'ka shumicën e votës apo shumicën e mandatit, unë vetëm kështu mund të flasë. Tjep zotit që të fitoj unë edhe poplit, kuptohet, mandatin madhor të poplit, atëherë pa diskutim se duhet të mëtushme, atë shetë palavrët. Dhe lëshë qeverin apo jo? Dhe kushtosh qeverin për këtë qështë apo jo? Dhe në këtu është dalimi i konceptimit këti problemi në raport mes meje dhe të tjerve që flasin për qartë për të gjëna. E përësush. Me gjithatë ata flasin apo nuk flasin si që cilësën i juve, ata sot e thamë publikisht dhe atë që gjetën edhe për krajët të kryministri Kovacevski që mund të bëtë edhe kjo. Po ju po thoni që kjo së mund të bëtë me këtë aspekt, kur hapët tema e marveshës. Më spirut Allah lafës së tashë së mund. Jo, spirut Allah për thamë, nëse thoni që zbëhet, ma thoni që zbëhet. Nuk thash asë mundet asë zbëhet. Nëse ma thoni që zbëhet, ma thoni që zbëhet. Nuk thash ashtu, ndryshë thash. A mund mu bëhet? Ndryshë thash, njëherë do të shkoj të Aljameti, do t'i them urdhno, ti i ke. Përdi, po në që tha opozita ma dhe të vota për cilin ju. Ama ti tha për mund se unë thash zbëhet kjo punë, nuk thash ashtu. A bëhet Forca kryesore politike e shqiptarëve në qeverisja është BDI-ja. Kjo është propozimi PDS-s, le ta marrin ata, ta kemi propozimin e vetë. Edhe le të bëjnë. Duhet zhvillohet biseda me ta, edhe duhet bisedojmë me kryeministri, duhet bisedojmë me liderin e opozitës, po unë nuk mund të flasë imësit. Në momentin që BDI-ja dhe Aljameti mund të pranojnë këtë si një inisiativ, unë vila dhe e ty në tjetë. Nuk kam asi të lashe për... Nuk e pëse që do tjetë identifikot politikisht këpë unëse, nuk është politikisht sepse gjithë kështë e ndinë vetën, të gjithë shqiptarët e ndinë si temë të tyre, si kur edhe juve... Kjo do t'ishte e shkëllqyshme nësa arrijet. Kjo që thua do t'ishte shumë e mirë. Nësa arrijet që mos identifikohet politikisht... Si asë një subjekt politik? Dhe atër do t'ishte shumë mirë. Po po thëni, s'ka vullnet politik për t'u arrijet për këtë kontestim nga Bulgaria për telashët të cilat i te kaluan me Greqinë si shtetë? Të fajtë e ka elita politike me Sedanës dhe intelektuale. Do njemi përveqëm? Si fajtori më i madhë? Gjodë e se të gjithë. Shumit si shpipës. Do njemi përherët ma përmanë Gligorovën. Prej Gligorovë e diri me sëtë të fatë të marveshja ma e mire ishte të Gligorovë, ma e keqë është kësot. Kjo ka qenë një vazhdimësie në politiket këtil, do njëherë me zbutje, do njëherë me aqarim, do njëherë ka eksplodu tërsisht si eksplodojnë vitin 2008, kërë prish qeveria dhe u shkun zgjidhje të parakoshme. Po unë mendoj se gabimi ka qenë të konceti. Mund të mirë kuptoj dëshirën e Macedonasve për të kryua shtetën e tyre etnik në shekullin 21, pa vonështë. Shtetët etnike u kryu në shekullin 19. Dhe me një vend ku ke një popull tjetër si se tash për para, me një përcindjet shumicës respektabile, do të ishte pa mundur, as teoria, as historia politike nuk e lejonë. Nuk e njështë. Frustracionet e Macedonasve në këtë drejtim kanë dhënë reperkusione. Dhe unë mendoj se elitat politike në momentet caktuara nuk i kanë kuptu drejt mesajet që vinë për jashtë. Herë lësë dhe mëja, herë vëmëroj. Se kanë lëviz të dy palët. Njëherë njëna palë ka shku më shumë anti-perandimore dhe ka fitu më shumë vota dhe më vonë, pala tjetër e ka zavëndësu tjetërën. Dhe në kësi situata, u zhagit kjo shumë. Ta shë edhe kanë haru njerëzit kure kanë shkujtë Macedonia asësim së të mlizim, 2001 prillë. Dhe 21 vjetë. Duk është se pengesa do të ketë nga fqinjët, mirë po problemi ishte se nuk kuptohë është e mrenda, se fqinët tonë matë fuqishëm,
antarë të NATO-s, të bashkimit evropian, pengesat që na i vendosin neve, aty nësë kushtonin asgjë. A neve na kushtonin shumë. Zhagit. Egzaltimi nacionalisti Macedonas vendaj tyre, prap aty nësë kushton të shumë. U bintë në kokë shqiptarve. Në dzehja e shqiptarve në këtë raport, qënte drejt krizës etnike. Dhe ne do t'jemi të vedishëm se tu i falemderu u bashkisë në kantarë. Sidomos shteteve të bashkurat Amerikës, u rrujt balansi mes shqiptarve dhe Macedonasve. Dhe pasi u bëm antarë plot fuqishëm të NATO-s, ne e fituam, si të them, atë diplomën elementarë, apo statuit thelpsore, për të lujt në atë ligë. Tash kjo është, kujdi, një ndeshje, nuk është finalja, ka ndeshje tjera. Mirë po, kriza e Ukrajinës u dha pesh, u dha rëndësi, këtyre që dalin kundër Amerikës, këtyre që bëjnë protestat ndryshme, dhe unë mendoj se kjo duhet të eliminohet si pjesë e politikë bërjes së tanishme, se për ndryshe do të kthehemi mbas shumë. Te shqiptarët, tashmë ka 20 vjetë që BDI-ja e mban pushtetin. Edhe atë me rahat gjokë se shpesh sa këto janë rezultatet e tyre. Mirë po, vetë kohës gjatja 20 vite, fletë në mungesën rezultateve të atyre. Filmat, se dikush e dojka Bujar Osmanin, ministrë e jashtë, me janë për shakao për poplit, o nuk kanë negocu qeveria e Maqedonisë me Bullgarinë. Kanë negocu partnerët tonë strategjikë, shqiqirë që janë, dhe i kanë përdorë ato bulldozerat e fort diplomatikë, që të regojnë se ne qëndrojmë pas kësaj qështi. Dhe unë mendoj se tash është momenti që ne do të regojmë një përkushtim nda e latëve tonë përëndimorë. Sidomos në to momente kur lufta në Ukrajinë nuk duket se ka fund, kur ata janë të fokusum dhe të mobilizum të gjithë në atë drejtim. Hezitimet tona tash mund të kushtojnë shumë. Mund të kushtojnë të shumë, se si do bëhen në ndejnë. Me që thatë, nëse rrimët se ju pyta për fajnë, se kush mund të ketë për këtë situatë ku jemi sëtë, një për i pytjeve të shikuzve që ishte, që më nëziti, edhe ju kam në studi dhe së mund për ju pytë, a mund të ndohë, zëtri Thaçi, që gjua Shqipe të mësot me detyrim të shumica, që njëjtë si kur gjua Macedone që mësot nga klasa 3 të shqiptare të jetë cilën obligative. Fani, një spot. Kjo është e ardhme e funksionimit shteteve multietnike o bietnike. Kjo është e ardhme. Tash, kjo duket e pariqme, po besonit gjithë kapitut që duhet negocuar me bashkimin Evropian, të gjitha këto të qështë janë brenda kapitive. Dhe të gjitha këto të qështë do të absolvohen. Do të qështë në brenda për mërënda. Interesant është. Që është në kongresit ju, a i se ardhëm të kongresit? Ka risi, apo nuk ka risi, zëtri Thaçi, në këtë kongres, do t'ju shojmë prapë kandidat, apo ka gjasa që t'kemi në kandidat, apo në kryetar të ri nga Likova, që t'ma përmenin disa mishë online të? Kush është të se këmë një kandidat? Kryetar i ri për dëshës, do t'jetë një kandidat i mund shumë nga Likova. Kushtë të ma shkujnë, pja për cilë. Dhe me ta zbët, s'ka risi. Jo, nuk. Nuk kam të gjuhë. Po, së mund të edhe e Lipkovës të bëjë një kandidat për dëshës pinë havatë. Më dëshë e ka strukturë, ka organizim, janë bajt kuvendet degve, kuvendet zidhore. Së mund të jafut një raketën, ba, është provokim, së diskutohet. Po, kjo pytjen vetën gërthen, pytjen drejtë për drejtë ndaj meje, unë da dhe kandidohen prapë. Në cilët janë arsye që unë do të kandidohen prapë, po... Qas keni bërë që do bëni? Ose... Ska plus e ndemë unë të ofroj që kam bërë drejtë tani, ose tjetër që s'kam po kërgjohë hiqë drejtë tani, dhe pëse ta shkandidohë. Dhe në para, unë si individ nuk jam njeri që iki në momentet fështira. Për dëshëja vazhdo në tjetë momentet fështira, edhe pëse përmirësuar shumë, dhe unë jam i gatshëm që këto momentet vazhdoj të drejtojë për dëshën,
kam shpresë në një riforcim i cili dita ditës po ndodh. Dhe më pastaj s'do të kish kur far probleme që dikush tjetër të më zavancojë në këtë pozitë. Besoj se kjo duket ndoshta e tepërt, po në këto momente dramatike, nëse unë largohem, mund të ketë pasoja shumë të mëdhaja për PDSH-n. Mirë po, zgjedhja ime si kryetar partije, do të insistoj atë ditë edhe në kongres, do të informoj se nuk është ky mandati 4 vjetë. Ky është mandati që bashkërisht do të vendosim se ka ardhë koha që mund të bëjmë ndonjë ndryshim. Dhe për këtë do të jem shumë i hapur, që të kemi kongres të parakoshëm, nuk ka kurfar probleme apo kurfar telash. Sa antar të kongres do i keni? Më duket se 550 e diçka, se është këshilli për organizimin e kongresit. Unë nuk bëj pjesë në atë këshill. 550? Që t'i pare, 550 ose 560. Kundër kandidat nuk keni? Deri sot jo, po të shohim atë ditë. Më vindë do një pej Starina Gorishanit, Flinkove, Sidit. Më shumë të asha mirësi e ledzova porosinë një miku të Klik Plusit, cilin a shumë shpesh. Po përgjithësia, zotëri Thaçi, në krye të partijës për të këtë kohë, në zgjedhjet e pafituara, së po e them të humbura, se nga shumë komente që u parashtruan atë online, ishte që që amësoj zotëri Thaçi në 30 vjetë në këto, ishte humbja një mërtusi për bashkët i komenteve të opinionit publik, online ishte humbja. Tani përgjithësimi. Unë do PDSH-ja, u kriju lëre PDSH-ja, tani më alianca shqiptare, përgjithësia, zotëri Thaçi. Gjo, unë nuk mund të t'japë ty përgjithësi. Jo, po e them publikisht. Asë mund të japë përgjithësi njëzve që herë hynë PDSH-ja, herë ndalin, herë fitojnë. Unë japë përgjithësi njëzve që janë kuadrat PDSH-së. Nësë një organ të partijisë, unë nuk kam hikë që të marë pjesë, t'japë logari, t'japë përgjithësi. Asë një moment, nuk diskutohet. PDSH-n që prej ditës themelimit e ka ndjek fenomeni i dëmtimit mbrendshëm. Dhe nuk është kjo që thunë ju paraqit, PDSH-ja ndohë disë herë për vitin 94. Një këtu të fundë, nërmana, ju pa të keqë. Jo, jo, po, sigurisht, edhe unë e marë. Dhe kjo është një fenomeni që diqëm, që këtu të shqiptarë të Macedonisë në vend që pjesa pushtetare tjetë slimuar, këtu pjesa opozitare ka qenë me gjitha mjetët e slimuar. Ndo shta kjo është subjektive, që do të përgjigjem se është ditë se po të arrijë kjoj grupim politik, PDSH-ja, me program dhe me platformë, që nga dhënjën zgjedhje proceset do të përshpejtohen, por nuk mund të themi ne që PDSH-ja ka vepru me një ambjent tërsisht demokratik në brenda Macedonisë, dhe unë i kam humë zgjedhjet spektakolare në aspektin demokratik. Qysh do që arsyetoni me gjithatë është humbje? Dhe me gjithatë përgjithësia morale, përgjithësia politike, përgjithësia partisi cili nuk... Përgjithësia morale kërë humë zgjedhjet 18.000 me 0 në Korçovë kua? Pjo pës juve, po du me bas një krasim juve, pjo pës. Sepse është historia juaj. Po, është historia ime, po janë e këto që ju themë unë argumente, dhe kjo nuk ju prejkë. Nuk ju themë se ne nuk kemi balafaquma një proces demokratik të mirë qenë, që kryetari i partijës të paracitet para përgjësisë. Procesi zgjedhjeve gjithmon ka qenë i kontestuar. Sidomos rezultatet pas vitit 2002, në mbi 50% vend votimeve ka qenë me 0, me 1, me 2. Dhe ju e dini se ne kemi pas vështërsit jashtë zakonshme gjatë tanë kohës për t'i bindë përëndimore se kjo është një shkelje shumë e madhe demokratikë. Po përëndimore gjithmonë për para e preferonin stabilitetin, më pastaj demokracinë, jo, më pastaj demokracinë. Dhe në vështërsi t'jash zakonshme... Më letë është të mjë lanë t'hujve, se po ndërhy. Letë është të mjë thonë t'hujt, në kanë thonë pranoni, mos të bëjmë stabilitetin në duhet, dërsa juve i humbë të zgjedhët dhe i pranu t'i mërët mandatet, i njohet rezultatet. Nuk në kanë thonë ato pranoni, po ato s'ti pranen ankesat. Se
ti nuk ke tjetër kund ku të ankohesh. Nuk të i pranojnë ankesat, nuk të i bëjnë pjesë të raporteve ankesat, dhe ti ke vështërsi të jashtëzakonshme që të bindesh më pastaj dikend. Megjithatë, kjo është betejë politike. Unë jap vazhdoj të jap llogari para organeve të partisë, para njerëzve të PDSH-s. Ama nuk jap llogari njerëzve që gjithmonë se kanë qenë gjallë, kanë vepruar kundër PDSH-s, tash kërkojnë llogari. Absolutisht si jap llogari. E dyta, pse do kandidohen për kryetar partie është bashkë për inatit që këtyne. Qa, thu, për inatit të opozitës shqiptare për kandidonja? Nuk e thashëm dhe të këto... Për për inatit kujtë, pra? Opozitës shqiptare është termë shumë i zhonë. Më fani, të do një ndë memnat përveqëm, zotri Sejla? Bashkë për inatit këtyne, se këta janë instrument... A më definohme një kushën këtyne? Po shif ti e kemri vetëm këtë kohë, e për 94 në një kanë bërë shtu, për dhe shësi Mercelmani, Rufiosmani, loj, matrapazës ka pasë. Që kanë dalë, kanë ikë, kanë përfundu, unë sot jam këtu, jam gjallë, jam deputet, prapë të bëhem kryetar partijë. Kryetar për jetë i për dhe shësë për delë? Po nuk është edhe ajo keqë. Arim se, përshka këse mënyrën se si e thua ti, vjenë se unë jam kryetari për jetë diktatori me pushtet shumë të matë. Mos të interpretoni ato që thash? A dinë se... Ato që ju të përdoni me bojë, që përdoni me bojë? A dinë se unë s'kam kur farë pushtetit, jam i zhveshën totalisht me pushtetit. Mënyra e qarësjes të ndërë është se të folë me një pushtetari që një është kryeministër dhe i ka gjitha pushtetet ndorë. Jo, e të folë me një lider partije, i cili thua, i ka humë zjedhet, po, i ka humë zjedhet. I cili ka një deputet, po, ka një deputet. Në mos e bërë kurse je të folë me një... Kryeministër? Po, sigurisht, me një pushtetar. I cili ka... Unë se bëj për ofendimas për ironi, zotri të që, po shpigona publikisht se se bëj atë... Ironi, ishta jo i përjetëshëm. I përjetëshëm, po, në terminologi politike, kur... Vazhdonim, korrigjoni se është, nëse nuk është ashtu. Nuk është ashtu, se në terminologjin politike, i përjetëshëm është kur je pushtetar. Kërkujnë botë, si intereson, sa lideri opozitës rinë kryet partisë. Vetëm të shqiptarë të masinisë, kjo është se 30 vjetë. 30 vjetë bëhet kjo. A dim se, përshka këse duhet tentohet opozita shqiptarë. Duhet dëmtohet opozita shqiptarë. Për nuk kime në opozitë. Ti son të... Për nuk kime në opozitë. Për e tisha se dhe e thujshme këtë. Ti son të 99 herën këtë thonë opozita shqiptarë. Cila opozitë shqiptarë? Zjadin kriminelit që shkoj i unëshën prejhen Aliametit 2016 në hinin pushtetë më atë. Bilal Miza që shkoj i bo kandidat i lesët dhe mësh, nuk janë këto termat që duhet përdorën për ata. A mo është opozitë shqiptarë, ju pëlqeo, apo që pëlqeo, zëtëve, ta që me gjithë respektin. Ata janë opozitë. Shumë romantikë më bëne. Unë t'jap argumente kapitalit të i hekë. Po ju inë në qeveri me zëtërin Ahmeti, ju inë në qeveri vetë, po i thoni ju 2016, ju inë edhe sot në qeveri. Unë jam... Dhe atëherë ishët në qeveri. Sot në qeveri, unë po të themë se këta nuk janë opozitë. Nuk shumë të folë për mu. Ta shëson të ke thonë 99 herë opozita, unë të spigova se këto nuk janë opozita. Këto janë jashtë qitja e qeverisjes. Tjetër është me qenë opozit. Opozit ka qenë PDSH-ja, opozit ka qenë Mendothaqë. Këta janë jashtë qitja e qeverisjes. Ne, se të kemi kujdes me fjallë, orë në duhet, na ju respektoj shumë, zotë i thoqë. Ju respektoj shumë, keni për arsye etike. Jo për gjëti e tërë, sepse betejat e ju e politike, më betejat e ju e politike. Mirë, dakor. Zotë i thoqë, ma shpjegon një lutna, pse për inatit të tyri me kandidu pra? Po përshka këse s'kan lanë gjë pa bë për ta likfidu për dëshën. Sigurisht se ti kur tenton ta likfidosh liderin e një partije, e likfidon edhe të partije. Duket kjo dramatikë. Jo, po, po e dëmë të njëve partijë, nëse bëni për inatit i kujtjet. Mëse ki gajlen me ti për partijë, se ju gajlen t'jam bani për dëshës. Leve ka ku shëmë ban gajlen për dëshës. Mëse bëni ashtë. Një, të gjitha mekanizmat e kanë përdorë. Të likvidimit moral, të liderit për dëshës. Të likvidimit politik, të likvidimit patriotik, të likvidimit demokratik. Nuk arritë në rezultatë. Nuk patë në rezultatë.
dhe unë mendoj se këta njerëz tash do ta marrin përgjigjen e merituar për PDSH-s. Sidomos këta që i thonë se dolën për PDSH-s. Nuk kanë dalë, këto janë të instruuar që ta dëtojnë PDSH-n. Cila ishte ideja madhore që këta e rënshme kuptohet që dolën për PDSH-s? Se kryetari i PDSH-s nuk i fiton zgjedhjet, dakor? Po, më unë atëherë kisha 7 vjetë që isha kryetar partije. Edhe ata kanë bërë 8 vjetë që janë kryetar partije. Kanë fitu zgjedhjet? Kanë fitu zgjedhjet? Si pas KSHS-s jo? Asë njerë? Po, asë njerë. Asë jo, asë ata. Jo vesh ata, po asë jo. Po në pjëpës ju, ju po këthejt e ta. Po prapë e këthejt temën të kjuve, se shëmë si kom ata me sa ta. 99 herë i ke përmendë ata, për shatë po i përmendi. Do me thonë, kjo ideje ishte erenshme. Qëlimi ishte dikun tjetër. Dhe tash është momenti që këtyre u kanë shu gumat gjithë. Nuk eksistojnë, tjene të sigur. Ata zëtë kenë ma kur farë vote. Dhe tash është momenti për ringritjen e PDSH-s, për forcimin e këti subjekti politik, i cili do të rinë balë bëdisë. Se kështu po vazhdojnë situata, atëherë bëdia do tjetë një forcë politike, jo 10 vjetë, po ndoshta edhe më shumë, e pa tronditu në qeverisjet vendit. Nuk ka mënyrë tjetër. Kjo është mënyra për ta ringrita, po riforcu PDSH-n, që PDSH-ja t'i bëj balë bëdisë. Për ndryshe, do dëzhduket opozitarizmi shqiptarëve të Maqedonisë. Nëse mohohen meritat e PDSH-s në politikën shqiptarëve të Maqedonisë dhe në politikën përgjithësi, është nihilizëm i pastë. Ne kemi si parti suksese kapitale politike. Po. Nuk besoj që dikush duhet me mohua, po me pas guxim me mohua pjesë. Asnjëherë. Por, juve, zoti Thaçi, kanë e thonë një sonte cilat janë tri gabimet për çka ju pendoni në tri dekada karierë. Zbesoj se ka do një gabim të madh. Mund të ketë ju më tregoni. Gabime teknike apo taktike, po gabime strategjike jo. Nuk e keni asnjë gabim për 30 vjen karrierë. Jo, strategjik. Asnjë që jam nëmu përmend, asnjë gabim. Asnjë gabim strategjik. Citojmë sakt. Po ju dëgjaj. Ti tha asnjë gabim, unë them asnjë gabim strategjik. E po gabim pa strategjik, pa prapashtesë? Pse bën cinizëm pa strategji? Po, no, po jo po më thoni citojmë sakt. Po nuk u dëgjoj, nuk u dëgjoj. Po ju dëgjaj, po më thoni citojmë sakt. Unë thash gabim teknik dhe pragmatik po. Nuk e mohova. Apo më përmendni se po strategjik jo. Strategjik nuk ka pas, gabim strategjik nuk ka pas. Pse? Urdhon ju thonë një gabim strategjik. Ska. Një. Rezultate kapitale strategjike të PDSH-s. Një. Themelimi i opozitës etnike të shqiptarëve të Maqedonisë. Si gabim, po e numëroni asë si sukses? Sukses strategjik. Apo, jo vesh për gabime. Sukses strategjik. Një bej, njëta tema. Po, jo. Kur them unë, s'kemi pas asë një gabim strategjik, duhet të t'i tregoj sukseset strategjik. Po mirë, po ju, po s'më ju tregoj një gabime teknike. Po s'ka, më lejo që t'ashtë të them sukseset strategjike. Ata shë s'ka. Ata shë kur them s'ka strategjike sukseset, s'ka gabime strategjike, ka sukseset strategjike. Pse së më lënë pak të flasë edhe pozitivisht për vetën dhe për PDSH-n. E në dëgjove argumentin e partë, cili? Po ju dëgjove dhe për taqë. Themelimi i opozitës etnike shqiptare. Në Maqedonisë ka pas opozitë. Dhe ky është parametri kryesor për një milet që duhet jetë popullë. Se pospot e opozitë, si e popullë i organizohet. Dy, suksesi strategjik i mahnitëshëm, i madhitëshëm, i PDSH-s jetë ti. Familje jote, fëmi tu. Lufta e Kosovës. Tre. Suksesi strategjiki madhi PDSH-s është në kohën e pushtetit PDSH-s, konflikti armatosën u reduktu me dy cifror të vrarë. 100-150. Nuk eskaloj si në Bosnje 200.000, Kosovë 15.000, e kështu me radhë. 4. Ju a kujtoj pyetjen?
Po çka pendoheni, jo veçëm ju ka thënë ti. A mos këto janë pendesa asnjë? A këto s'të interesojnë? Jo, më interesojnë, i that ju dëgjoj më shumë vëmendje për çka pendoheni, po më thoni për asnjë gjë. Si s'të interesojnë? Po si s'më interesojnë? Po flas për tash merita të BDSH-s në asnjë argument kapital madhor. Unë të them, ajo që ne kemi bën për Kosovën s'ka të përsëritet kurrë në histori. Mos e fshini as shpejt atë. Më no. Mos e fshini. Po kurse po e fshin. Ne po pyesim sot për çka ju pendoheni në 30 vitet e kaluara zotëri Thaçi? U mbyll pyetja. Do të thonë s'ka pas në rregull. Ma thoni ju lut na cilat qeveri ka qenë më funksionale në këto 30 vjet që jeni në skenë politike? 98-2001. 98-2001, më funksionale dhe më funksionale. Për arsye të menaxhimit të situatës, me lutën e mos eskalimin e konfliktit të brendshëm që më jo. Edhe aspektin e zhvillimit shqiptarëve, marrjen e pozitave drejtuese, aspektin ekonomik. Një, pozita drejtuese që i kanë marrë shqiptarët në vitin 98, marra menë se kanë qenë të pakuptueshme. Donë kryeshefi i policisë në tetor shqiptar, drejtori i spitalit shqiptar, e kështu me radhë, mos t'i përmend. Okej, okej, kuptoj. Investimet ekonomike, apo të infrastrukturës, tu fillu pe Çajirit, Çajiri ka qenë mbushur me lëç. Dijoni ka qenë mbushur me lëç, s'ka pas asfalt, s'ka pas asgjë. Gjitha janë bën kohën e PDSH-s. Po flas tash për qytetin tim të dashur Tetovë. Ka pas një hekurudhësh kur të ishin qytet aty, dhe derisa ardhi PDSH-n në pushtet, i lëshonin rampat e hekurudhës ka 6-7 herë në ditë, edhe hyrja e në qytetin e Tetovës ishte e bllokuar 8 herë në ditë, ka 15 minuta natën ai me fenerin. Vetëm nën kalimi që është bë në atë kohë në qeverisjen e PDSH-s me plot përgjegjësi, them është sa të gjitha investimet kapitale të BDI-s i ka bën 18 vjet pushtet për Tetovën. Qytetarët e dinë këtë pa diskutim. Qeveria më e sikletshme me luftë të përditshme ka qenë qeveria 2008. 2006-2008. Të pysh këtu, me një pyetje shtesë. A do të ishte PDSH-a më e fortë sot në rast se 2006 nuk do bëhej pjesë në qeveri me Gruevskin? Pse mos bëhej? Po pyet pyetës. Po pse mos të ishte bëhej? Historia, historikisht kemi qenë pjesë të qeverisë, po a do të ishte sot? Pyetje hipotetike të cilën ju ndoshta e keni shoshit, ndoshta se keni shoshit asnjë politikisht, ma thoni, po, jo, në rregullim. Nuk e di, nëse... Sepse në vlerësimin e përgjithë shumë populatës është kësë një ndërskamë se cila e lidhë për dëshëm në XY arsye të tyre që mund t'i kemë. Nësë kom qenë këtu 2006-2008, se kam atë gjithë. Nëse do të bisedo është për interesa grupore, personale, se do t'ishte, jo, unë për them, nuk e pati. Kujti, ndoshta mund që është e gabim, por nëse është interesi strategjik, prap. Se më është mirë. Çdo lëkundje. Okay. Po, prapë është mirë. Do të thonë, tranzicioni që ndodhi vitin 2006, punën e parë që bëni kryesore e gjunzoi politikisht botën. Okay. Sot, ajo duket se nuk është diçka në situatë e madhe, po 2006-ën ishte krejt situatë ndryshë. BDI-ja silleshte si komandanti që fshin gjithçka dhe askush nuk mund të rezistojë. Dhe kjo përhapke një panik dhe një frik të qytetarët shqiptarë, dhe unë mendoj se me 2006-ën kjo frik definitivisht u eliminua. E tash, çështja e dytë, qeverisja 2006-2008 ka qenë shumë e vështirë, si kletshme, shumë e rëndë, ka qenë si të them, si një kurdon të ambash për brina, një demi cili do të bëjë dame, dhe 2008-ën e lëshuva. Mungesa e kompromisit për të inkuadru NATO u pa se nuk ishte ajo vëmëro që unë e kam menduar për parha, apo që e kam njoftur. E kam fjallë në aspektin orientimin përëndimor, demokratik, anti-serb, shumë hau për anti-serb. Dhe më pastaj PDSH-ja pati pasoja, po u ringrit prapë. PDSH-ja në vitin 2009 fitoi qytetin më të madh, Maqedonisë, Tetovën, fitoi zgjedhjet lokale. Vitin 2011, po mos të kishte qenë këto honxhobonxhat, tash si i kanë emrat, Zjadina, ata Rufi Osmana, kujt i kush ishte i meri. Prap ne kishim të gjithë bashku më shumë vota se BDI-ja. Do të thonë, këto goditjet e mbrendshme të projektuara
për mua janë të spigushme. A dim se, se gjithmonë është insistuar që ky formacion politik, që e ka në gjyrimin e pasër etnik, shqiptar, mos të arritë të suksesit zgjedhor. Se kur arrin të suksesit zgjedhor, është shumë më lehtë që ti realizosh programin tënde dhe përcaktimet tua, se ke me vete mandatin e popullit. Dhe pas vitit 2008, të gjitha ata të cilët kanë menduar se PDSH-ja pati pasoja dhe dikush tjetër përfitoi, ja jemi vitin 2022. Asgjë në atë drejtim s'ka ndryshuar. Vetëm BDI-ja arrin konstante në pushtet. Ne vazhdojmë të kemi rrugën e bllokuar drejt integrimit për shkak të mos pasjes së vullnetit politik të vëmëros sa atëhershme për të bërë kompromisit në këtë drejtim. Çka do të kishit ndryshuar, zotri Thaçi, nëse sot jemi 20 vjet dhe të ktheheni mbrapa, çka kishit ndryshuar? Në aspektin e politik bërjes suaj të para 20 viteve. Dy shtyllat e programit jo, se si, kur, më thonë, normativa kushtetuese ku ne do të jemi me gjitha elementet e popullit komb, dhe dyta çështja në buxhetin e shtetit me proporcionalitet të drejtë. Proporcionalitet me ndarjen e rajonit. Po, sa i përket çështës tjetër, duket të njerëzit e çuditshëm, ai thotë ki nuk ishte ndryshuar. Dëgjo. Unë do shtatë ndryshe i shohë punët, do shtatë është problemi imë, unë balafaqohë me këta vështërsi. Kundështari imë politik nuk është BDI-ja. Kundështari imë politik të shqiptarë të Macedonisë janë njerëzit e ishë sistemit. Po t'i qëj ishë komunist, dhe t'i qëj prapë... Për... Me zotullë të komunist. Po jo, po t'i qëj që prapë me fjallorin. BDI-ja, kur zotë tres ka bo? BDI-ja si PPD-ja në fillim. Që trashigoj elitën komuniste shqiptare të Macedonisë, edhe BDI-ja i trashigoj këta njerëz në strukturat e veta drejtuese. Asgjë nuk ka ndryshuar në raport me kundërshtarin tim politik. A ma përmeni po, një komunist që ka pas BDI-ja, ose dy, ose tre, ose së di, në sa ka një kojti të një komunist, që të di? Nuk... O sot, ose që sështë mund BDI? Baba, nana, minxë, nuk është korektet, ja përmeni ish njërë. Po, po, nuk e di unë, ja, jo përshë, ju po fërë një përshë. Mare, di njërzit të tofë, se ti sjeton të tofë, ku mund të di, di njërzit të strukë. Rri rahat, se e di njërzit në Kumanove, di njërzit, gjithë kundi di, i njohin, njën njërzit. Po, nuk flasë unë kështu në hava, nuk flasë në hava. Po, tamë, veshë amë në pjëllit, ku i pitan i komunist? Së shkorekte, e tash nuk është mirë, duhet me pas një etikë, kur flitet, unë pranoj gjithë shka personalisht, po kur hymë baba kjo, a jo, ashtu jo. Zban ashtu. Jo, ashtu zban. Zgjedhjet në Tetovë për këshillin komunal, ku e rendit një juve për dëshën, sepse do tjetë një luft, një betej, një luft, më të keqë kuptohen publikisht, një betej ashtër për këshillin komunal, kuvendin komunal, këshillin. Këshillin, po këshillin. Këshillin, tamam. Ne do të garojmë në Tetovë, u mendoj se janë përbush gjitha kushtet që... Se shqipër është këshilli ka të bëjë me qasin e kryetarit ndaj këshillit. Kryetarit aktual të... Tetovës. Tetovës, komunës Tetovës. Sukseset e ti nuk ekzistojnë dhe Tetovë është si mos më keq reflektimi mjerimit vetë dhe ky mjerim performon në aspektin negativ në infrastrukturën e qytetit, çdo hap ka grop në qendër qytetit. Po këto zgjedhje unë mendoj se do të kenë shumë probleme, dhe kur ke vetëm një komunë të mobilizohen njerëzit, oh. Po është problem shumë. Po unë mendoj se këto zgjedhje në komunët e Tetovës do të kenë një motivim shumë të madh, se besoj se Bilali mas humbjes drastike që do të apësoj lista e ti, e këshimtarve, do të duhet të reflektoj, do të duhet të rrhiqet. Për ndryshe, po jo, nuk ka kuptim. Nëse aj... Do të duhet të reflektoj, do të duhet të tërhiqet. Do të tërhiqet me kryetarit të kryetarit, po, të Tetovës apo të partisë? Tetovës. Për Tetovë, po flasim. Partisë janë puna atjetër. Mirë, nëse, po pështë që të di. Kjo është tjetër. Nëse i hundje. Se, për ndryshe, nuk ka kuptim. Gara në komunën të Tetovës bëhet me pushtetit ekzekutiv dhe legislativ. Pushteti ekzekutiv është kryetar. Nuk mund shihet ai pas procedurave. Dhe unë mendoj se ne të cilët kemi pas qëndrim kundër
këti kryetari, nëse ne së bashku e mundim, mendoj se atë nataj do të tërheqë, do të tërheqët. Ta të shliroj, nëse fiton, liste e ti, atër ne të gjithë obligohemi spaku dhe në fund mandatit kemi një konstruktivitet nda këti kryetari. Mendoj se qytetarët do të mobilizohen në këtë drejtim. Nësaj do të mu dorëhjek. Po. Nëse humbni ju, do një me qenë konstruktiv. Konstruktiv, dhe një fund mandat. Pragun shumë atë olët juve, se opozitë, se sa zote Kasami si kryetarë komunën. Po e ka pushtetin e? Po mire, ka ekzekutivin, se ka legislativin. Po jo, ma e ka pushtetin, kështu funksionon logika. Ekzekutivit dhe dorëheqe, nuk e dorëheqe legislativi. Se legislativi dha dorëheqe. Shkoj para qytetarëve. Po vëshim. Me gjithat, ajo është me vot direkt është të gjithë, nuk është të gjithë në pikovanë komunarë. Okej, po është si kandidati vëmërosë dhe i besës. Ajo të tërtim. Unë po them se ne, që jemi kundër ti, do të amundim bashkë me vëmërosë në këshilë. Edhe kjo është, nuk ka i obligim procedural, po mendoj se është reflektim politik dhe morali ti, që të humbë. Që të dorëhi që të nëse humbë? Të humbë, njerë fillimisht të humbë, përshka këtë fatalitetit në qytetë, interesave pak pare në gjepa tje këti tja prishit të nderin, tja marrë përse së një banë ato, se me kretë janë ata shkallat e dyta në qeveria, lëllë skandale, nuk e kemi edhe emisionit, për të kështë një pikat e emisionit. Mendoj se kuptimi i zgjedhjeve lokale në të tokë, për këshillë do tjetë kjo, humbja e Bilalit të rezultojë me dorëheqjen e ti. Mendoj se ai do të pozicionohet, do tjetë një premtim qytetarve, se përndryshe në ka kuptim, kandidimi i listës ti, apo listës besët bashkë me vëmëronë. Tani ma thoni kështu, kush fitan i pare, qëllë subjekt politik dhe dalë i pare në këshillën komunal në Tetovë? O me dojë se BDI-ja e në favoritë, në diskutohet. BDI-ja e në favoritë, unë me dojë se PDSH-ja do të luftoj me besën se cila do tjetë. E dyta. Aktualisht forcët e ju janë në kuvend me lëvizin besa janë, sa me sa? Ato janë ma shumë, momentalisht. Sa janë ata, sa janë juve? Janë 6, apo 7, ne jemi 2. Dhe po unë mendoj se ne do t'jemi aty, po kjo do t'thot që qëndrimi jo një PDSH-s është se ne kemi në këto zgjedhje, detyrë dhe obligim që ta gjunzojmë politikisht këtë kryetar, i cili është me i keqi i mundshëm që ka pas të tova. Po që edhe kohë është shkurëtër, është shumë, mëse harroni. Një vjetën? Dhët mujë. Nuk është pak. Gropa që pëjë përmeni, nuk është që i ka bo kjo, ato kanë qenë atë. Cilat? Gropa që pëjë përmeni, ju, pëjë përmeni ma herët. Gropa, gjithë anë, dhe i si ka bo kjo? Gropa të për herdalin, për anë verë, për kretartë, për normalisht, për kujdesin që... Masë të pëshin mirë bulldozherë. Dhe më pasëtaj një fakt tjetër fletë, se zdinë ti të abrish punën. Nuk ka ndodhë që të prishet këshili. Ka ndodhë do një komunë tjetër. Së që më bajma? Nuk ka ndodhë. Ne kemi pas komunët e tohës, kryetari komunës, këshilin se kemi pas. Po kryetari i sukseshëm ka ditë që të menagjoj qështën e këshilit. Kryesisht e kam fjallën për pozicionimin institucional të një individi kur futet në institucion, se si e kryetar partija aty. Në raport me institucion. Ashtu, ndarja prej partijës në institucionin që drejton është diçka shumë e rëndësishme. Ka pas edhe komuna tjera që shumicën nuk e ka pas kryetari i komunës. Njëta parti. Ashtu, pa e ka arrit që të menagjoj. Kemi pas pashtu në Struk një kod gjatë kumbaru në vendet në Studeniçan, kemi pas kryetar komunash të PDSH-s, të cilët nuk e kanë pas shumicën e këshillit, mirë po qasje e tyre korekte në raport me qytetarët dhe me forcat politike të cilët e përbëjnë këshillin, e ka bërë që këshillin mos të shpërbëhet. Të bëse vëziti mirë. Para se të lidhëme me kolegun tonë, një pytje të fundin nga publiku, nga zotriu i Lazi. Këto ka publiku? Këto të publiku të i kezë, si thuve vete, i thuve publiku. Jo, jo, për thot, ju si kryetari PDSH-s a me ndoni si jeni trathuar nga shumë ish antarë të PDSH-s, apo faj është e ju që bët një rënje kaqë të thellë dhe do të ketë shpresë për neve si aktivist të PDSH-s? Gjo, aktivist të PDSH-s nuk janë shumë tash. Nuk t'ka? Si janë shumë. Nuk janë shumë. Se aktivisti që reflekton votën. Unë kam nuk kam trathuar.
pa shumë njerëz të cilët mua më kanë tradhtu, po I përçmoj dhe nuk më bëjnë kur farë përshtypje. Nuk e kam me personen, nuk e kam fjallën. Nuk e kuptoj. Flasë për procesin. Aktivist dhe të vërtet për dhe shës. Militant dhe të vërtet për dhe shës. Që sonte, ju them hapur, jap leje. Kjus mesaj im I liroj. Gjdo njeni që do të atakoni, ju thot, une jam veterani për dhe shës, do I thoni, ti e tratari për dhe shës. Nuk je veterani për dhe shës. Për shak se, njerëzit funksionarët, qytetari ka drejt, antari I thjesht ka drejt, funksionarët të cilët kanë patur mandat për PDSH-s dhe kanë tradhtu këtë mandat, nuk janë veteran, po janë tradhtarë të PDSH-s. Ndërsa antarët, simpatizantët, që njëherë kanë votu PDSH-n, njëherë një parti tjetër, janë sjellë krye këput në mënyrë demokratike. Ata që njerës në kanë votu diken tjetër, unë kam shpresa se do të arrim që ti bindim që të na votojë. Dhe këtu po e përmbyllim. Në cinizmin që ma bën Fatmiri dhe shumë të tjerë, unë e di se ata nuk e kanë me qëllim të keqë. Po ndoshta, unë jam e ja përgjigjen jo fort qartë. Ka plot njerëzit që më thunë, jo kundërshtarë, për dëshës, se ti kundërshtarë, për dëshës mund të qurë, për shemët. Për ne imi në qeveri, e thamë, së talë, në një deputet këtë. Nëse pytja ka të bëj, a do të bëhet mirë, diska për ne, që jemi në qeveri, përgjigje është, do të bëhet mirë për shqiptarët, kur për dëshëja të merë mandat plotë. Gjersa jemi në këtë situatë, në basë takatit që une kam, dhe në basë takatit që e ka për dëshëja, unë mund kemë vetëm rol konsultativ, sugjerus në qeverisje, bile ta kam thonë edhe njëherë në emision, në insistimin e partnerve tonë që ne në momentet saktuara të jemi pjesë e qeverisjes, unë e kam pranuar, kur s'kam deshë që të marë funksione brenda qeverisjes, më shtonë se kjo është sjellje papërgjithshme dhe mund duket sjellje hipokrite, duhet merrni funksionet saktuara që të dukeni, të krijoni performansën se keni sjellje të përgjithshme brenda qeverisjes. Faleminderit shumë, e çmoj shumë. Zonja Zotri, ishim bashkë me Zotri, me du thotë që kryetarën e PDSH-s. Faleminderit shumë edhe kërkojnë ndjes nëse ka pas këtë shkuptim. Drejt për drejt shmëria, nga ana ime do të të respekt. Jo, diçka tjetër. Nuk e vë ndryshim asë. Te për I drejt për drejt, do është që respekt që kam daj ty dhe opinionit që të ndëgjon ty. Opinioni ka të drejt të pyet, ka të drejt të jap mendimin. Edhe ti gjithmonë në Suaza, edhe gazetar, edhe gazetar, pa diskutim. Po në Suaza të mos. Po thash ndjes nëse ka pas ndonjë diskutim, s'ka pas ndonjë. Gazetari më këtu. Fandi shumë ti thaçi për do provoj me regjin tani nëse do mund të lidhemi, që t'ja kaloj edhe linjën Jovicës prej para qeverisë ku është duke përcjell protestën që zhvon dhe që ti largojmë prej këto lajmet, vetëm ma thot qeveria, ma bëj me dije, qeveria. Regjia, ju lutna, nëse kemi Jovicën që t'ja kaloj studion për këtu, e që t'na njoftoj edhe për detajet e fundit që janë. Jovica, dobroveqer. Linja, mikrofon, za tebe li kako se god kaže. Ja mi se odjavljujem odavde, tako da samo na tebe. Ubavo veqe I se gledame. Not mirë, zonja zotri, ljëm tani te Jovica që t'ju njoftoj për të fundit, në gjarit nga tje. Pandi shumë. Pandi shumë, kryetar, respekt. Te lëm Jovicën. Значи повторно од пред зградата на владата во ово продолжено издание на Клик Плюс. Во овој термин нема да емитуваме класично издание вести поради последните случувања во Македонија. Францускиот предлог ги извади на улица граѓаните, а најавата за утрешно негово подпишување ги натера демонстрантите да ја срушат безбедносната ограда и да стигнат до платото на владата. А таму полицискиот кордон беше нападнат со јајца и други предмети. За среќа, никој не е повреден, а во моментов атмосферата е мирна.
А Илинденска останува блокирана, демонстрантите може да видите позади мене ги поставуваат и шаторите и тука ќе поминат практично целата вечер. Од друга страна продолжуваат и во текот на целиот ден продолжува консултациите по однос на францускиот предлог. Денеска средби меѓу премиерот Димитар Ковачевски и лидерот на Алијанса за албанците Зијадин Села. Тие со заедно со БЕСА дадоа зелено светло, но имаат и свои барања ако веќе се отвора уставот. Валмира Зенделина оваа тема. Алијанс за албанците го прифаѓа францускиот предлог, изјави лидерот на партијата Зијадин Села по едночасовна средба со премиерот Димитар Ковачевски. Села рече дека нема сомнеш дека ставот на Алијанс за албанците е дека единствениот пат на Македонија е Европската Унија и ништо друго. Нук бајат фјал ветен пр пранимин о сејот те пропозимит францес, по бајат фјал пр дилемен е мада до да важдоје Македонија вериот на руптимин дрејт башкимит Европјан, а по до да ндрпритат кјо руптим. Në të rrishë që Alianca për Shqiptarët është në anën e vazhdimit të këti rrugtimi europian, jemi në anën e mos krijimit të alternativave tjera, qëfar do qofshin ato, qofshin të quajtura Balkani i Afrit, alternativa e vetme e Meqedonisë së Veriut dhe e gjithë rajonit duhet tjetë bashkimi europian dhe asgjë tjetër hiqë. Села рече дека на средбата со премиерот Ковачевски искажал мислење дека доколку се дојде до отварање на уставот за воведување на бугарите, треба се смени делот каде албанскиот јазик е дефиниран како 20%. Села рече дека очекува македонскиот политички спектар со истиот фанатизам како што го штити македонскиот јазик да ги разбери чувствата на албанците во однос на албанскиот јазик. Дефиниционот по дуан шипе е дуа кој фласи 20% е популатës дека е ndryshme nga gjuha Macedonis. Ky definicion ne presim si Aleancë për Shqiptarët, që kur thapët kushtetuta, tanim nga deklarimet publike të subjekteve politike edhe Maqedonas në lidhje me të tem që janë të gatshëm që tullën të ndryshojmë të definicion. Премиерот Димитар Ковачевски по средбата не се огласи за медиумите. Од влада испратија сообщение во кое велат дека на средбата премиерот ги пренел позициите на владата во однос на европскиот предлог, при што е истакнал потребата од мудри одлуки и одговорност што ја обезбедува европската еднина. Премиерот Димитар Ковачевски истакна дека овој конечен европски предлог овозможува безусловен старт на пристапните преговори на Република Северна Македонија и Европската Унија и операционализирање на одлуката на Европскиот совет од март 2020 година, со што преговорите со Европската Унија ќе можеме да ги започнеме веднаш по донесувањето на нашата одлука за прифаќање на предлогот. Средбата со Села е во рамки на консултативните средби што ги одржува премиерот Ковачевски во врска со предлогот на Француското председателство за почеток на преговори со Европската Унија. Премиерот синоќа до полноќ имал неколку часовни средби со помалите партии. Демократски сојуз, ЛДП, НСДП и ДОМ. На оваа средба е договорено за францускиот предлог да се расправа на пленарна седница на Собранието, пошто треба да бидат изгласани и донесените заклучоци. Ковачевски на консултативните разговори ги поканил и представниците на БЕСА, но тие не присуствувале. Велат не сакаат да се сликаат кога владата веќе донела одлука за францускиот предлог. Сепак изјаснија дека во собранието ќе го поддржат кога тој ќе биде ставен на пленарна седница. Председателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов на вчерашната средба кај Ковачевски побарал за францускиот предлог да се усвојат заклучоци доколку во собранието се поддржи единствено со целосен консензус, односно од сите партии вклучително и ВМРО-ДПМН. Воедно инсистира од владата целиот текст да го преведе и објави на македонски јазик заедно со протоколот. Трајанов бара да се воведе реципроцитет, односно со уставните промени, Советот на Европската Унија да ја задолжи Бугарија да го признае македонското малцинство. Предлагам да се отвори расправа во парламентот и мислам за тоа полека се гради консенсус и една повеќе парламентарна комисија од сите партии да формулира заклучоци. Значи сакам и ВМРО да биде дел од тој процес. Ако парламентот одлучи, ма зборувам да има консенсус, да го прифати со тие корекции за кои што зборуваме, воред, ако парламентот одлучи да го отфрли, овој најнов француски предлог, одговорноста за или против да преземат сите битни чинители на
на политичкиот живот во Македонија. За Фади Зендели од БЕСА, францускиот предлог е прифатлив, иако ја одбиле консултативната средба со премиерот Ковачевски. Вели дека кога ќе се отвора уставот за внесување на бугарите, и тие ќе има своје барање за бришење на формулацијата од 20%. Го прифаќаме предлогот од француското председателство или од Европската унија. Сметаме дека земјата треба да го продолжи својот евроатлантски пат. Кој движење БЕСА, сметаме дека кога ќе се отварат уставните измени, ако до тоа дојде, дека ќе имаме и наше барање по однос на уставната формулација 20%, каде што е за се подразбира за албанскиот јазик, во уставот да биде пишувано не 20%, него тоа да биде пишано како албански јазик. Председателот на НСДП Горан Мисовски пак вели дека расположението во партијата е позитивно за овој предлог, но дека сепак конечната одлука ќе ја донесат на вечерашната седница на извршниот одбор на партијата. Побаравме став и од ЛДП. Председателот на партијата Горан Милевски вели дека се уште се во фаза на усогласување на нивните ставови и дека штом ќе донесат одлука ќе ја соопштат. Во текот на утрешниот ден ќе ги почекаме одлуките на помалите коалициони партнери на Димитар Ковачевски, а Македонија со подпис на овој штетен договор нема да почне преговори со Европската делот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, кој утрово ги посети граѓаните кои во текот на целата ноќ останаа пред владата. Од СДСМ обвинија дека Мицковски и партијата се обидуваат да предизвикаат тензии во државата. Тие практично вечерва велат дека било избегнато да се избегне нов 27 април. Македонија утре тука да веде. Лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски, повика на масовни протести пред влада против францускиот предлог. Според Мицковски, со прифаќањето на овој предлог, Еди Рама и Албанија ги почнуваат преговорите, но не и Северна Македонија. Ние нема да почнеме сега преговори. Тоа мора граѓаните да го знаат. Албанија ќе почне, не ние. Албанија да, ама не ние. Ние ќе треба да смениме уставот. Ние ова го подпишуваме за Албанија да почне преговори, не Македонија. Тоа треба секој еден граѓанин во Македонија да го знае. И немам ништо против албанците, нека си почнат. Ако Европската комисија оценила дека местото на Еди Рама е таму, а местото на Македонија не е таму, тоа е одлука на Европската комисија. Јас тука не се мешам. Ако е одлуката на Европската комисија Македонија 22 години да чека, а Еди Рама да биде таму и дека тој споделува европски вредности, а не јас и овие луѓе овдека, тоа што е незин одлука. Од СДСМ го обвинуваат лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, дека се обидува да предизвика тензии во државата. Дарко Каевски вели дека Мицковски заедно со Димитар Апасиев работат против членството во Европската унија. Христијан Мицковски и Димитар Апасиев се истурените ликови на анти-НАТО и анти-ЕУ коалицијата. Она што Мицковски го мисли, го кажува Апасиев. Она што Мицковски го нарачува, Апасиев го одработува. Мицковски и проруската инсталација Апасиев заедно шират христерија преку лажни вести и навреди. Но не е ова прв пат ВМРО, ДПМН и Левица заедно да се обидуваат да создаваат тензии. Се уште се сеќава јавноста на лагите на ВМРО, ДПМН и Левица за кантонизација, федерализација, мигрантски кампови, дека со преспанскиот договор се продавал идентитетот за бугаризација. На средбата со Ковачевски, Мицковски побарал да го одбие францускиот предлог, велејќи дека во овој случај ВМРО ДПМН би се повлекло од барањата за предвремени парламентарни избори. Францускиот предлог и дали ќе ги започнеме преговорите беше тема и на средбата на вице-премиерот за европски прашања Бојан Маречич со двајцата министри за европски прашања на Финска и Ирска, кои што денеска беа во посета на нашата земја. Двајцата министри порачаа дека сега е време Македонија да ги почне преговорите и да не ја испушта оваа можност. Не е момент за непотребно одлагање, момент е за трезвена дискусија, разумна дискусија, која ќе не одведе до далеку посакуваната цел, од долго посакуваната цел од почнување на преговорите. Колку повеќе го одолговекуваме процесот, толку ќе биде потежок за решавање. Во следните денови имаме задача заеднички да одлучиме преку инклузивен обштествен процес, дали ќе ставиме крај на лавиринтот во кој сме заглавени скоро две децении, испрати една јасна порака во врска со македонскиот идентитет и јазикот. Тоа е јасно за секако, јасно ми е мене доколку не намерно
сум рекла нешто погрешно, ја се извинувам, понекогаш тоа се случува во жештината на моментот, но јасно е. Се во врска со македонците, ваша култура и вашиот јазик и вашиот индесом. Идентитетот се работи за проширување на Европската унија и преговарачкиот процес и сите тие имаат своји методологии и мораме да се придржуваме до процедурите и имаме програма. Ова е моментот. Ова е времето. Овде постои еден договор и доколку може да биде подпишен, а според моето најчесно мислење, не постои подобар можен договор со овој. Се заштитуваат македонскиот јазик и идентитетот, тој ги со ова се оставаат сите билатерални прашања надвор од преговарачката рамка и го отвара процесот на преговарање веднаш. Европската комисија го поздравува ревидираниот француски предлог за преговарачка рамка и смета дека возможува почеток на преговори со Европската унија, изјави портпаролката Ана Писониеро. Од Европската комисија додаваат дека се информирани за протестите против предлогот од страна на опозицијата, како и за незиниот став дека предлогот не е добар. Ги следиме случувањата во Скопје и ги повикуваме политичките партии да работат во интерес на граѓаните, порачуваат од Европската комисија. Following closely the developments in North Macedonia, Sava de Soa. For us, I think that you know, it's now time for responsible decisions, allowing to move ahead you know, with the negotiation process. The revised French presidency's proposal would allow just for this. From our side, you know, we call on all political parties to act constructively in the interests of the citizens, which have been waiting for a long time to move on the EU path. And maybe just to say that I think that, you know, that the French presidency's proposal actually, you know, takes into account all interests and concerns. Дојде вели албанскиот премиер Еди Рама. Рама вели дека не е се до Бугарија во прашање, туку начинот како Европската унија функционира. Тој модел е застарен и треба да се смени. Рама кажа дека една земја држи во заложништво две други земји и тоа практично е грешката. Албанскиот премиер вели дека албанците чекале да дојде невестата од Брисел не една, туку повеќе години, но таа никогаш не дошла до сега. Продолживме да организираме свадби, големи свадби со музика. Чекавме да дојде невестата од Брисел. Не една, не две, не три, туку повеќе години, но таа никогаш не дојде. Ако дојде да не ожени без музика и веднаш во кревет и да имаме деца, нека дојде. Го кажувам со хумор, но замисли си кога сакаш сериозно да се жениш и таа никогаш не се појавува. Историчарите и експертите повикуваат владата да го отфрли францускиот предлог. Велат дека со овој протокол Македонија влегува во затвор каде што клучот го има само Бугарија. Од друга страна, власта убедува дека протоколот нема да доведе до асимилација на македонскиот народ и бришење на македонскиот јазик и идентитет. Мартин Николовски на темава. До прифаќањето и подпишувањето на францускиот предлог, на Бугарија ќе се даде можност да прави ревизија во делот на македонската антифашистичка историја, во која се оправдува бугарскиот окупатор, смета историчарот доктор Александар Литовски. Тој вели дека ќе мора да се бришат споменици и да се менуваат учебниците по историја, затоа што Бугарија тоа го смета за говор на омраза. Најдобро би било да се избришат деловите што се однесуваат на историските прашања и образовните прашања, и мислам дека нема да има голем проблем после тоа да се онакова. Впрочем, историските и образовните прашања се дел од договорот за добрососедство и пријателство и за нив расправа комисијата, историската комисија, и нема потреба да влегува во некаков протокол сето тоа. Спротивно на ставовите на историчарите, председателот на државата Пендаровски вели дека ниту еден билатерален договор не може да доведе до бугаризација на населението. Не постои во историјата на светската дипломатија, особено во помодерна, изминати век или два, дека со билатерален или мултилатерален договор некој направил преку ноќ цел еден народ
со друга етничка идентификација. Ниту тоа овој предлог го заговара, ниту може да го заговара, ниту некој нормален би преговарал ако воопшто има такви намери било која од страните кои беа инволвирани во правењето на овој француски предлог, не само бугарите. Експертите ја повикаа власта да не брза со подпишувањето на овој протокол и да организира јавна и сеопфатна расправа за тоа што, како што велат, може да доведе до тензии и да предизвика криза во државата. Навистина предизвикува ризик за натамошни тензии, кои што можат да бидат навистина за нашата држава посебно осетливи. И затоа мислам дека власта е посебно одговорна во овој момент да ги спречи таквите можни кризи, особено со тоа што нема да го подпише протоколот на брзина. Францускиот предлог за решавање на спорот помеѓу Македонија и Бугарија ја подели македонската јавност. Дел од граѓаните сметаат дека истиот треба да се прифати и да започнат преговорите со Европската Унија. Други пак велат дека власта треба да каже не и истиот да го отфрли. Почитувани гледачи, ви благодарам што бевте со нас во изминатите 20-тина минути во ова специјално издание на Вести, кое што го емитувавме во живо пред зградата на владата. Веста на денот е дека беше пробиена оградата која што се наоѓа пред зградата, а може да бележи дека позади мене се поставуваат шатори и практично граѓаните остануваат и ќе поминат тука ноќта. Ви благодарам за вниманието до вербата. Останете со 21.